Pas debatit të rënd me Romeo, Heidi vazhdon të përjetohet në një gjendje emocionale tërheqëse. Fjalet e rënda dhe mosbesimi nga ana e Romeos kanë lënë një ndikim të thellë mbi Heidin, duke e bërë të ndihet e lënduar dhe e cënuar në marrëdhënien e tyre, ndërsa Heidi përlotet. Duket se ajo po mendon seriozisht për të vazhduar më tej në këtë lidhje. Mosmarrveshjet dhe tensionet e krijuara nga debati mund të kenë lënë pasoja serioze, dhe vështirësia për të vazhduar mund të jetë një shenjë që kjo lidhje po përfundon, shikuesit. Tërhequr nga kjo dramë e pasigurtës dhe ndryshimeve në marrëdhënien e Romeos dhe Heidit, pritet të presin me shqetësim dhe interes për të parë se çfarë zhvillimesh do sjellë të ardhmja për këtë çift në Big Brother. Ky moment i pasigurtës dhe tensioneve shton suspense dhe intrigë, duke bërë shikuesit të kërkojnë më shumë për të kuptuar fatin e marrëdhënies së tyre në vijim.